Është një moment i rëndësishëm që meriton një vëmendje të veçantë dhe që meriton edhe një duartrokitje të veçantë, sepse sapo Parlamenti Hollandez ka kaluar mandatin për ministrin e jashtëm dhe kryeministrin që t'i thonë po statusit për Shqipërinë si vend kandidat. Parlamentarët hollandezë dhe miqët e shquar të Shqipërisë, kryetarin e Senatit të Hollandës, René van der Linden, promotor dhe avokat i shkëlqyr i interesave të shqiptarëve, por edhe të gjithë parlamentarët tjerë, si dhe kryeministrin Mark Rutte, njëri me një integritet të lartë, serios, i cili me guxim dhe kurajë qartësoi parlamentin e vet se Shqipëria meriton plotësisht statusin e vendit kandidat. Dhe kjo është bindja jonë më e thellë.